futbollisti Eros Grezda ka folur për karrierën dhe marrëdhënien e tij me modelen Oriola Marashi. Grezda u shpreh në një intervistë në Ora News se nuk dëshironte që të bënte publike lidhjen, pasi emri i tij është përfolur shpesh në media pikërisht për shkak të kësaj lidhje. Lidhjen që kam pasur nuk kam dashur asnjëherë që ta bëj publike, por ishte një situatë që do dilte, doja apo s'doja, sepse Shqipëria dhe Kosova janë vende të vogla dhe merren vesh shpejt gjërat. U bë publike dhe më ka bezdisur, se nuk është në rregull ku një futbollist del gjithmonë në portale, jo për tema futbollistike, po për jetën private, ka thënë Grezda. I pyetur nëse është në një lidhje aktualisht, futbollisti përgjigjet: "Momentalisht nga lidhja e fundit që kam pasur jam single, nuk jam lidhur dhe as nuk dua të lidhem. Dua të shikoj një herë veten time dhe karrierën. Pastaj, ajo është shumë spontane."